Ti thoi Erjonit, kushta ka ushqyer Tifos Ligun për Juventusin më shumë, Edi Rama apo Orçi Rama? Sepse janë të dy që janë simpatizantë e Juventusit. Me thëmë drejtën asë njëri asë tjetëri. O pra, braci kombinat, braci sepse orë... Një orë ata shumë do pasi kam qenë tifoz i Juventusit. Se patut, sepse orëci është simpatizant shumë i Juventusit dhe ma e mendë me thëmë para 2-3 vjetës që i kam dhuruar një bluzet e Dybalës që ka... Po braces, po braces, që bluzet e dhurosh? Po Jonis nuk ka shumë... Ka qefë të kuadrado, në të kuadrado pas është vertikale. Kujte të bluzet, zoti braces, se da si dhe Erjon Bogdani, se i ka shok ata. Edi Ramës. Jemi pyte fundit për braces, ta le dhe braces, kemi ne gjë? Braces me mbrëma, për partizanin, ha, pa, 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 pa. Mbrëma. E këti gjuar këngën, që kënë Manushi. Këtë këngë, bo. Atë ke ledhi atje me sopat. Jo, jo, këto që ka për vitri, këto që sigur tisha mbret. Sopat është, me sopat, u ka mjaftë që ta duhet qa dru. Sigur tisha mbret, ka një tek sigur tisha mbret. Sopat ndorë. Sigur tisha mbret, thot.